intimidim, sepse kanë dëgjuar që mund të jetë kandidat. Pra, është një tentativë intimidimi. Këtu pastaj do hym ke lojrat politike që po luajnë i marr. Rëndohet masa e tjetrit, u them që kjo duhet të jetë, po ky është mendimi. Më rëndonë, prap. Arbër mund të ketë shumë arsye pse ndodh ose pse shkohet në këtë logjik. Çështja është që Himara sot është bërë një patate e nxehtë, gjitha palët po. Madje më lejove ta them edhe një fjali, madje gjithë thirrjet ndaj zotit Tavo ishin jo ndaj zotit Klosi, shumë pak ndaj zotit Klosi, ishin largohu ik, nuk kemi mirëpritur. Pra, ka një lloj frikë ndaj zotit Tavo, që mund të jetë kandidati PS-s në të ardhmen. Dy javë apo tre javë ka që është bërë prefekt. Në ska, ndërkohë që zoti Klosi ka qenë deleguar politik dhe nëse ka një person apo një që përfaqëson subjektin politik që pretendohet që i ka marrë bashkinë Himar Jodhe, është zoti Klosi. Ai është përfaqëson Partinë Socialiste, Partia Socialiste akuzohet sot si subjekti politik që i vodhi i grabiti bashkinë Himar Jodhe. Kështu që logjika do të kërkonte që nëse kishte një reagim të vinte ndaj një personi politik, jo ndaj zotit Tavo. Logjikisht është ajo që thua ti që mund ta konsiderosh zotin Tavo si një kandidat mundshëm për bashkinë. Unë këtë besoj që është një lloj intimidimi që po i paraprim, po gjithsesi. Çështja është nuk besoj që këto janë gjëra që funksionojnë. Himara është do të jetë një sepse e pash edhe po ta shikosh dhe videon ai zotria po priste vetëm po priste zotin Tavo. Pra nuk kishte asnjë objektiv tjetër. Pra besoj që është një lloj intimidimi nga mbështesit e zotit Beleri, por mbetet për deduksion logjik që qëndron. Për të saksuar. Ajo që Rezi ligjërisht më jep një sqarim, çfarë ndodh me bashkinë e Himar? Mund të kemi zgjedhje tjera apo jo? Atëherë, teknikisht kjo që ka ndodhur sot është një akt ligjor i domosdoshëm. Keni parasysh një gjë, në momentin që zoti Goro jep dorëçën dhe për më tepër përveç se jep dorëçën dhe nuk e ushtron dot funksionin se nuk është në kushtet e burgimit e heqjes lirisë, do të ndodheshim në kushtet kur bashkia do të ishte pa kryetar dhe një bashki nuk mund të funksionojë pa kryetar. Është e detyrueshme dhe ligji prandaj ka përcaktuar këtë procedurë administrative që në momentin që mungon kryetari i bashkisë, caktohet një kryetar i ri që është një nga dy nënkryetarët. Po